Marveshja e re politike mes majorancës dhe opozitës i hap rrugë dhe zbatimit të plot të procesit të rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve në kuadër të reformës në drejtësi. Avokati popullit dhe operacioni ndërkombëtar i monitorimit kanë përfunduar detyrën e tyre të verifikimit të kritereve dhe përputhshmërisë të figurës së kandidatëve. Nga verifikimet avokatit të popullit rezultuan se 84 kandidat plotësonin kriteret ligjore për të kandiduar për trupat e vettingut, ndërsa nga këta 17 janë vlerësuar me rekomandim negativ nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit. 109 kandidatët e tjerë nuk i plotësonin kriteret formale dhe nga këta 70 janë vlerësuar negativisht nga ONM. Kuvendi ka tashmë 3 lista për të shqyrtuar. Lista me kandidatët që plotësojnë kriteret formale dhe janë vlerësuar pozitivisht nga ONM, ku janë 67 kandidat. Lista me kandidatët që nuk plotësojnë vetëm kriteret formale, që janë 39, dhe lista me rekomandimet negative të ONM, që janë 87 kandidat. Kuvendi do të ngrejë një komision ad hoc me 6 antar, 3 nga majoranca dhe 3 nga opozita, i cili do të verifikojë të 3 listat me kandidat që kanë në shqyrtim dhe ka 10 dita fat për të formuluar një listë me kandidatët që janë të gatshëm për votim, për 3 organet e vettingut, Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, Kolegjin e Apelimit dhe Komisionerët Publik. Antarët e këtij komisioni janë Oert Bylykbashi, Flamur Noka, Fatmir Mediu, Luan Rama, Ulsi Manja dhe Vasilika Yusi. Këto lista i dërgohen dy komisioneve të tjera ad hoc, një me 12 deputet që do të zgjidhë antarët e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit dhe tjetri me 6 deputet që do të zgjidhë antarët e Kolegjit të Apelimit. Këto dy komisione kanë 30 ditë afat për të formuluar listat që do i shkojnë seancës plenare për votim dhe brenda 10 ditëve Kuvendi miraton me një shumicë prej 35-sh ose 84 deputet. E gjithë procedura e ngritjes organeve të reja të vettingut do të zgjasë maksimalisht rreth 50 ditë.